Përshëndetje miq, mirëserdhët në Box Pop. Tema për sot është: sa vite do dëshironi të jetonit? Le të ndjekim përgjigjet e qytetarëve. Sa ta ke dhënë Zoti? Sa më shumë të jetë mundur? 100, 200 sa? 100. 1100 vjet, a? Po. Mos janë shumë. Po, shumë pak, aq më pëlqen mua. Apo kalo shpejt, po. Po si? Punë. Asnjëherë. Nuk e di, nuk e kam menduar ndonjëherë. Por që mjafton njerëzit që të kesh pranë, nëse kam njerëzit, do të jetoja shumë vite me ta, po. Sa për shembull? Mbi 50, po. Mbi 50? Po jam pak 50 vjet. Po sa thua ti? Sa do i malli Zot? Ai e diskutohet, po dëshia jote sa është? Sa të thosi i malli Zot? Unë mund të them 1000 vjet. 1000 vjet? Po si do Zotit, merë. Sa do i Zotit do jetem gjithë, po dëshia jote sa është? Dëshia jeme 100 vjeç. 100 vjeç? Po. Nuk janë shumë? Ja, tamam janë. Tamam? Për njëjtë ka logikën, po. Sa të këtë dhëllë zoti? A e s'diskotohet, po dëshira jote sa është? A? Dëshira jote. Derisa të jemë mirë më shëndet, asë kjo tjetër. Një shqipër? Një shqipër, për të thashe pra, ti është mirë më shëndet? Oke, e zemë se e mirë më shëndet. Sa vite ke qef të tosh? Ja, 75. Mësë janë pak? Njeri unë gjithmonë pak janë gjdo gjo, edhe legët edhe jeta. A si dit, mo? Se? Se po a mërzi djetë a si dit. Sa të mjavë zoti. Pa mirë, oke, okay, s'diskutohet, po dëshia jo të sa është? Te djetë. Sa? Te djetë. Te dhe djetë? Pa. Nuk okay, janë pagë? Mja janë. Sa më gjatë? Një shifër. 100 vjetë. Nuk janë shumë? Ja. Mjaftushëm. Po t'jem me këmë dhe me dorë, janë mjaftushëm. 100 vjetë. Po t'jem i smurë, më pak. Sa të kesh kujtë zoti? A e s'diskutohet për dëshira jote sa është? Po dëshira, me kamë me duhe. Sa për sa? Apo e do vitin e sakti? Me numër? Deri kur ka qenë plaku im, 87. Asnjë. 200. Po se janë shumë? Po ja. Sa të kesh kujtë zoti? S'diskutohet se na e kesh kujtë zoti, dëshira jote sa është? Po njeri u s'ka të ngot në herë me jetë, po. Rëda? Njeri u s'ka të ngot në herë me jetë, po. Po pra ti për shembull vetë, sa ke qefin tatë me jetë tosh? Ma i sa të kene... 100 vjet, 200 vjet, 70 vjet, 80 vjet. Pa jam e sa qase, si të pat lako me dorë, s'ke që do më jetën, ma mirë. Me kome me dorë, me sa vjetën të dorë, jem 80, 90. Kënesër. Kënesër qëfar? Tik. Pa pëzemi në me, është bugur du. Shumë. A ti e s'dje që në pretë? A ti jam të fletë gjithë rratë. Të fletë gjithë rratë? Po. Se nuk është mirë me jetu 100 vjetë për shembol? Qyqa, me kome me dorë, po. Po, normal. E në men. Barat, ja. Sa vite je do dëshirë atë jetoja? Po. Po sa ta ke shkurtoti? Ok, dëshirë jo të sa është? Po, një ishim, po? E ishim djetë. Po! Sa më shumë? Një numër në ishive. Mbi 80. Mbi 80? Po. Oshë bukur du djetë ashe shumë? Po, pa tjetër, pëse jo? 200. 500 vjetë. 100. Asë janë shumë? Po pëse janë shumë? Qa të poshë 100 vjetë për mërzitësh? Jo, i që pare. Nuk mërzitësh? Jo, po pëse? Një shekull. Po robi i kur lind, dhe t'jetoj sa ma shumë e sa ma mirë. Sa t'kisha shëndet? Për shembë i numër këti do kisha dëshirë t'jetoje? 100, 500, 50? Jo, sepse duke jetuar shumë, gëzon shumë gëzime, po edhe hidëron shumë, të me tënë, e përjeton shumë hidërimet. Kështu që, sa ta ke qkuaj të rëzoti? Ja, pra miq, këto ishin dhe përgjigjet e qytetarëve për sot. Mos harroni na ndiqni në rrjetet tona sociale dhe në ABC News.al. Faleminderit.